Trego, uh, si vendose të shkosh në Itali dhe kur kur ishte, cila moshë ishte? Mosha ka qenë përafërsisht 22 vjet, 23 vjeç, ku Okej. jam i martuar, domethënë, jo, me, jam njohur me gruan time që jeton në Itali, kështu që vendosëm që të shkoja edhe unë, kështu që u transferova në Itali. A me zor a me qejf? Pak me zor, pak me qejf. kështu. Mirë. Uh, Më shumë nga dëshira të daj. Për për të ndoshta për të të kapur mundësi pak të më mire, shumë. po. Mundësi pune. Tregon atje çka nise të punosh? Edhe që njëjtë si këtu kam punu në restorant, domethënë, Okej. me kamarier, me kuzhinë dhe kështu që një njëjtën punë kam nis. Mund të them 5 vite para që kam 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 punuar në për restorant. Si Okej. si punoja këtu edhe atje.